Barem da li mi nela tremita pon të modi të Allah, Zotit dhe botër, si me gërë të mushmi që namurime dhe këtë gjuma. Salavatet dhe selamet që shumë dhe dërgore më ti të dashër Muhammed Mustafa, mi familjen e ti të pastët, mi gjithë mbi jadë e muselinët, dhe mbi gjithë ata të cilët pasen pasë vëllës të ti dhe njëmë nga të muslimat dhe në të në kiamet. Pra mbetër të sjelëja e njëriut i cili shkon të vizitojë të smurin. E fillem me hadisin e pejgamberit alayhis salam që thot, men adi mariden, lem jezil fi khidfetu l-gjennet, kili ja rasulallahu ma khidfetu l-gjennet, kale gjennaha. Pejgamberi alayhis salam thot, a i cili ka marrë rrugën dhe është nisur për të bërë ziaret një musliman të smur, a i është duke hecur në hijet e gjennetit. Do në thot, khidfetu l-gjennet, pejgamberi ka thonë, në anët e gjennetit, atëherë pjesë i shokët pejgamberit ja rasulallahu cilët janë ato anë, Pejgamberi alayhis salam thotë janë hijet e xhennetit. Janë të thotë se ai i cili deri në këtë dyer dhe në shumë hadithe të tjera vlerësohet vepra e besimtarit të cilën ai e gjon ziaret nga të smurit apo e cila është e afrim nga të smurit. Ne thamë se një prej pikave të ziaret dhe sjellje së muslimanit të smuri është që ati duhet t'i jepet gajret, ati duhet t'i thuhet, do të thonë fjalë të mira, nuk duhet që ai edhe më të shkatërrohet, nuk duhet që ati t'i humbet umuti te kush të shërimi, i cili shërim është në dorë të Allahu Gjellar, ne kemi thënë se edhe së mundja, edhe shërimi janë në dorë të Allahu Gjellar, njeriu, njeriu është vetëm shkak, sebeb me të cilin arrihet shërimi, ndërsa ai njeriu e bën vetëm mjekimin, por shërimi është gjithmonë në dorë të Allahu Gjellar, andaj muslimani gjithmonë duhet të ketë mund në atë që ai e don, e atë që ai e don ajo është shërimi. Mirë po Allahu për gjelar pasi që muslimanit i ka dhënë shumë të mira dhe i ka kërë i ka sprovuar, i ka dhënë disa afrime dhe privilegione, të e fjarët me të cilët duhet muslimanit që e për zjarët një të smurë, me këto fjarë duhet që të zilët të ajë smurë, ashtu që aty t'i lehtësohet të gjendje në të cilën ajë është. Po ashtu t'i smurë, ku të shkohet, nuk duhet të rihet gjatë. Në të nuk duhet të rihet ashtu dhe të mis në Dhe me thënë një prej sjelljeve islame, si shë në mësëm për nga mërë a këtë islam, ma është të ismori ku shkohet për jetë sa ma shkurë. Pse, ndoshtë a ismori dhe në tëtë nuk është në gjendje që të duroj ma gjatë. Ndoshtë a ismori është në gjendje në të cilën duhet pastrohet, duhet rregullohet, nërsa prej ati që vizitohet, dhe me thënë gjetë ngushtë. Andaj, kur të shkohet të ismori, dhe me thënë të rjet, ashtë sa që nuk pengon, ashtë sa që nuk i bën zion, ashtë sa që dhe me thëmë për smundjen e ati nuk është e domshme. Bile, bile, dhe me thëmë kërtijet se mjekët jenë ata të cilët konstatën se për një smundje, a është e leju me vizita, a nuk është e leju me vizita, ose sa djatë dojë të rjetë, ka smundje e cila e lejo me vizita në njerëzve. Ka smundje e cila nuk e lejo me vizita në njerëzve, për shkak të domje dhe të keshët që i bëjt në shëndetin e të smundje. Andaj, muslimari ne kur shkëm të vizitim dhe njëmën dhe kur në thuet prej të dera se nuk është në gjendje për të bërë zjarët, ose njeku i ka ndaluar të bërë zjarët, ne duhet të kuptojmë atë plotësisht, dhe nuk duhet asë të ndonë, nuk duhet asë tjena, në me thonë kërën ka e prapa, për qështë, duhet të kuptojmë plotësisht, për shkak se edhe në sjelljen islam në është, nëse zjarët i bon tëmë smundjes, atëherë nuk, dhe me thonë, nuk bëhet zjarët. Por edhe koha, do të thonë, është koha e cila ashtë sa nuk i bën dëm, do të thonë, ashtë duhet rritë, prandaj do të thonë, nuk duhet të rritë gjatë, por ka dhe një smund që asë pak, do të thonë, nuk mundet, ose i bën dëm, shdo një vizit i bën dëm, prandaj, do të thonë, është më mirë të mos shkohet, në taj, cili i bën dëm vizita e ndaj smundje së ti. Po ashtu, do të thonë, dhjetë se një prej pikave të fundit, në të cilën do të shkutit nga i smundje, është, këti jetë për sëri umut, ati për shkërim, Po në të njëjtën kohë ti jepet të mut edhe për xhenet. Jam të thotë se pejgamberi alayhis salam siç ka thënë, i smuri musliman ose shërohet edhe nesër, domethënë ta ecë në dunjë pa gjunahe, ose i del shpirti ashtu që duke qenë i pastruar nga gjunahe. Kështu pejgamberi alayhis salam vepronte, domethënë kur ai bënte ziare, ai kështu vepronte me njerëzit gjithmonë pa jetë atyre nasihatin se nëse përfundimi aty nuk është mishërim, atëherë përfundimi aty do të jetë xhenet. Edhe ne duhet të them këto fjalë të pejgamberit alayhis salam të përdorim. Andaj duhet të thuhet se smundja është ajo e cila ndihmon imanin. Duhet smundja është për gjithë njerëzit ajo e cila ndihmon imanin, imanin e njeriu për shkak se në për smundjes imani është ai i cili është më i fortë, për shkak të sabrit që duhet ta ketë njeriu në atë moment. Sa si shtam në fillim në të muslimani është ai i cili e kupton dhe e beson se në dorë të Allahut është edhe shëndeti, por në dorë të Allahut është edhe sprova e smundjes,
Dhe ajo sprovë, çdo një sprovë që Allahu e ka dhënë, njeriu duhet ta tejkalojë, qoftë ajo sprova e smundjes, qoftë ajo sprova e vdekjes në një antar të familjes, qoftë ajo sprova e krahut të njeriu me çka e kalon, e kalon me iman dhe me sabër. Në të thotë sabri është ajo e cila gjithmonë e mbikëmbon sëmën imanin, andaj gjithmonë kur lidhen të dyja imani i fortë në Allahun dhul xhelal dhe dashuria e madhe në Allahun dhul xhelal, edhe në gjendje kur je në gjendje të mirë, po edhe në gjendje kur je të sprovuar, përsëri imanin e ke në Allahun dhul xhelal, edhe sabri i cili e përcjell këtë iman, i cili është gjithmonë me këtë iman, do jetë fuqia më e madhe me të cilën besimtari i tejkalon problemet e kësaj dhunjaje. Të jenë i lakshë më i madhë me të cilën besimtari i zbutën dhe një të ti gjatë kohës e smundjes, pra imani edhe sabri jenë i lakshë më i madhë. Kur dhjet se, për nga mërë e selam, në kam suar se puna e sabri të mështë ajo e cila të regon Allahu dhul xhelal në Kur'an, thot ka me ije, me ije që në të thot është me Allahu dhul xhelal. Kush është? A është ajë cili fare namaz, nuk ka jetë të Kur'ani se Allahu të thonë Allahu është me atë që fare, Allahu është me atë që diron, Allahu është me atë që e pëzikjat, por a jetët e Kur'ani të janë inë Allahu me asë sabirin, Allahu është me atë të cilët bëndurim, atë të cilët bërësavër. Edhe pëse me sabër muslimani i krije namazin, me sabër muslimani a diron ditën e Ramazanit dhe bujnë e Ramazanit, me sabër muslimani i balafaqohë të shejtanit, kur ajdo të jabe nga pasuria e vetë e shejtani e ndalon, ki me sabër lufton dhe kujt dhe shejtanit, me sabër bëhen edhe lufrat në islam, me sabër pra bëhet ndalesa prej harameve, në në tëtë aj që ka iman edhe sabër, aj e ndalon vetë vetë nga harame, duke i donë sabër vetë vetës, atëherë kur trupi i ti, atëherë kur epshi i ti, do në tëtë që ka anon ka harami, aj me sabër e ndalon vetë vetë, me thëm nga kush nga harami që Allah të kanë daluar. Sish me thot një djetar i famshëm, e shë Arabiu thot, e në mërë atë lefte të minë Allah i dime një hibbë hu bjezin, anë me lefte vë gurur, smundja është thot një dhundi, një rahmet pre Allah të qedar, të cilën Allahu ja jep ati që e donë, bjezin anë me lefte vë gurur, që të ja heke ati një rrët shka haresën, që të ja heke ati një rrët dhëndin paskuj, dhëndin paskuj njës. Dhe në tëtë smundja është një dhunti i prej Allahu dhul xhelal për njeriu i cili e vendon Allahu dhul xhelal në hares, duke u dhënë mas dhunjajës, për njeriu i cili e ka vendon ibadeti në hares, duke u dhënë pas kësaj jetë, smundja pra është një zile e cila i bje njeriu dhe e përkujton se aj për kësaj bote ka medal, dhe për kësaj bote do më thëmë kur do dali do t'i duhen bepra në botën tjetër, do t'i duhen ibadete në botën tjetër, do t'i duhen sevape në botën tjetër. Andaj, Allahu dhul xhelal thot, këlla inna l'insan e lejet gara me ahu stegna, o gjithë se si njeriu i kalon kufit, sepse aji i ndjen betë, do më thëmë të babarën, ku njeriu i kalon kufit, atëherë kur njeriu nuk ka dashuri dhe frik dhe Allahu dhul xhelal, atëherë aji i kalon kufit. Se besimtari që ka dashurinë dhe Allahu dhul xhelal, ai fen e mban prej dashurisë që e ka dhe Allahu dhul xhelal dhe urdhrat e Allahut dhul xhelal vet dhe ndalohet nga harame që Allahu ka ndaluar. Por në të njëjtën kohë ai ka frikë që mos e humbje dashurinë dhe Allahu dhul xhelal. Jo do të thotë frikë për frikës të cilën njerëzit e ndjejnë ndaj krijesave tjera, jo frikë për asaj frikë të cilës e ndjejnë prej gjërave të tjera që kanë njerëz. Por frikë që besimtari kur ka dashurinë dhe Allahu dhul xhelal, ai ka frikë mos e humbje dashurinë dhe Allahu dhul xhelal, mos e humbje pëlqimin dhe Allahu dhul xhelal, mos e humbje afërsinë me Allahu dhul xhelal. Andaj kjo frikë e përcjell gjithmonë me dashurinë besimtarin që ai të shkojë në vend urdhrat e Allahu dhul xhelal. Dërsa ai njeri, ai insan, do të thotë që përmendën Allahu dhul xhelal, i cili e tepron dhe i ka dhënë kufin. Ashtu si që i kalit ku fit me fjallën të aga Firani, kur Allahu dhul xhelal i tha Musa s.a.s. i hëpja Firani i në kutaga, shkoderi për Firani dhe thuj sa e ka të pruar, dhe të shka ka të pruar, a e ka të pruar në besim, nuk i beson në Allahu dhul xhelal pas gjitha të mireve që ja ka dam në vendin, me thëm në Egyptin, nga gjitha të mire që Allahu ja ka dam, që ja jep toka dhe që ja jep kjellë. Po ashtu Allahu dhul xhelal thot ai njeri e ka tepruar, domethënë edhe çka edhe me rregullat njerëzore, po e ka tepruar edhe me udhëheqsinë e tij ndaj kujt, ndaj popullit të cilin e përsekutonte. Kështu Allahu dhul xhelal don thot taga et na jep kuptimin se është teprim në çdo një aspekt ku njeriu tepron, qoftë ai në adhurim, qoftë ai domethënë në besim, qoftë ai domethënë në ahlak apo në sjelljen morale të muslimanit. Andaj pse njeriu i bën këto, atëherë kur ai gjen vetën i pavarur, faraoni kur i bën këto teprime, atëherë kur ai gjen vetën e Zotit, kur thonte i tha Musa sa disi nam ta skata Zot që ta përveç me ai. Do të thotë
a jem djete vedem zot, andaj kështë të prim, a jem djete vedem se aj ka të drejtë, në në jetë së në tonë, dhe aj ka të drejtë, e marë shpjetin kujtë tonë, ashtu ishte dhe në mrudi, kështu ishme me tonë disa njerës të cilët Allah me përmende në Kur'anë. Andaj sëmundje për besimtari musliman, shka është një përkujtim që i përkujtojë muslimanit, andaj të leftetun, men lem juhib, dhe më tëmë, e mërë të leftetun në Allahi, di men juhib, di e ziha arbu, e të gafë e gurur, dhe më tëtë, si shto që rabiju sëmundje, është dhëmbi dhe rahmet prej Allahu të mëshelar, për atë njeri i cili, dhe më tëtë, dërkja përkujtojë, shka ati unë dërkja përkujtojë, të që të mosë hapojë gafletin, në të të haresën dhe Allah më gjelal, përshkak se një njeri i cili e ka vrua Allah më gjelal në haresën në këtë një janë, ajë të tjeti haruar për Allah më gjelal dhe prej rahmet që Allah më gjelal të tjeti haruar në botën tjetër. Prandaj muslimani gjithë mëndë me thonë për rrët, qdo një sprovë e mërë si një përkujtim dhe Allah më gjelal, përshkak se din se edhe e mira, po edhe e keqja janë qda janë në dorë të Allah më gjelal. Andaj muslimani gjithë mëndë smundje i përkujtohet Allah më atër. Po kjo është edhe një rahmet prej Allahut më xhelal, ku dihet se ibadeti i namazit në tot i ka rregullat e vetë i ka. Rregullat në tot duhet të rrihet në kohë, duhet të bëhet kuran, duhet të bëhet rrugë, duhet të bëhet se duhet të ulet. Mirë po i kamera e kësaj në kohë ato sa li ka imam. Fal në kohë, pelën testate fe kaida, e nëse nuk mundesh atëherë ulu, pelën testate fe lan xhem, e nëse nuk mundesh atëherë fal ushtrin. Kërë të përshkë e sabë, më tonë, qëka është i rahmet e Allahu më gjelarë dhe në kishka, ku njeru të cili është i smun nuk i lejohet a gjerimi, Allahu më gjelarë të përpia gjerimi nuk është, ku njeru të në tëtë nërsa i lejohet namazi, edhepse në namaz a i e thenë, urdrit e kiami, kjo është e farës, në njeri i cili ka mundësi, të rejnë kam, dhe nuk e fari namazin duke në dikonë, s'ka namazë. Një njëri i cili është, dhe me tonë, i shëndosh, dhe nuk e bërë dhe me tonë sentrin të onë si duhet s'ka namaz, nuk e bërë rëgjuhin të onë si duhet s'ka namaz, dërsa një njëri i cili është i smun, i tolerohet ati që të fali namazin me tonë në kam, për nëse nuk mundet të fali e ullit, për nëse nuk mundet të fali edhe shtrin, atëherë qëpar namazin është e ki, dhe ati i cili duhet falet me kitë regullat të nëmë, kjo është e vetëm rahmeti Allahu më gjelar, më shkira Allahu më gjelar, pse? Përshkak se njeriu kur është i smun, ma tepër ka nevojë për Allahun Xhelal, ma tepër do të jetë në kontakt me Allahun Xhelal, ma tepër i përkujtohet dhe ma shpesh i përkujtohet Allahun Xhelal. Andaj Allahun Xhelal, rahmet, çka ka bërë atë njeri, si kur atë njeriu t'i thuash të ja në kam, ja s'ka namaz për ti. Atëherë ai njeri do të ndiheshte dhe alarma keq, pse nuk do të mundesh, nuk do të mundesh të jetë në kontakt me Allahun Xhelal, nuk do të mundesh të jetë në ibadet me Allahun Xhelal. Kjo do të thotë se muslimani i tolerohet që ajë të jetë për kontakt me Allahun Xhelal edhe në gjendjen e shtrimit, vetëm në gjendjen kur ai smundet të lëvizë as tratat e as kënd, vetëm me kërpik ta bojë namazin, në tot me kërpik të nesive, ta bojë sharetin e rëgjujt, ta bojë sharetin e sejshmet, ta bojë sharetin e të ulmës. Kjo është gjithë rahmet për Allahun Xhelal, e cila me logikën e shëndosh të njeru të nuk kape. Me logikën e njeru të është a i plëcoj shartet, me tonë farset e namazit, me të me kam, me të ulmë, me rëgjujt, me sejshmet, po i plëcoj namazin e kalejnë, nuk i plëcoj kushtet, atërë për ati nuk ka namaz, mirë, kjo është vetëm logika e njeru. Andaj, me këtë prathruat, dhe me tonë është ajo, kja Allahun Xhelal, e shprehen rahmetin dhe dashurin dhe kuj, dhe krijesës njeri, e cila në momentet kër është smun, është më afër Allahun Xhelal, dhe më tepër e përkujton Allahun Xhelal. Dhe gurur është ajo kër njeri e vëllëdisën pas dunjajës, pra Allahun Xhelal me smunje, njeri i qonë një vetdije, kja ati t'i bohe, dhe me tonë të mos vëllëdisën pas dunjajës. Për nga mele a.s. me një hadis në to, përshkak se e suadu një smur ilmë, të të pjeqa, do me thonë gjithë mon kërkimi i pjeqës dhe i dijes, është gjithë më dijetë. Gjithë më i dijes a rjetë, do me thonë duke pjeqë një rjuë dhe duke kërkuar dije. Vërëve ku një smur ish dhe butësia dhe mirësia dhe është gjithë më i jetës e një rjuë jetët të mirë. Ma ma ali në unë me një këtisar, dhe asë një njeri, thët për nga mërë a.s. të të garantoj se nuk të të pohet fukara, për deri sa a njeri dim të ekonomizoj jetën e ti, dim ekonomi të bojë në pasurin e ti që e ka, në hargjimet e ti që e ka, dim të bojë ekonomi, dim të me thonë të jetë prej atyre i cilëmi dhe hargjuhet, po tjetë dhe prej atyre i cilëmi dhe të ruhe për një dit tjetër, për në thët për nga mërë a.s. të ki nuk të të ketë asë një hetë fukaralët, për hunë ka i dërmonë dhe ethet, smundja është paraprirës i kujtë, paraprirës i vdekjes. Kjo të thotë se, me djarën e Sharabiu, i cila thotë se smundja është një mëshirë dhe rahmet që Allahu ja ka dhënë besimtarit,
për t'ja zhduk, qka t'i zhduk i besimtarit, t'i zhduk i ati haresin t'ja ka vëndur në Allahu të gjelartë nga i badeteve, dhe t'ja zhduk i ati dëndisin vetëm pas dunjans, dhe në tëtë kur jepet ati një slundje, jepet me dije se për kësaj dunjaja keme kalu. Vë dunja si shumë mëmin, dhe pjesë e grundit të hadisit të pikamberit nështë, dhe dunjaja nështë burg i kuj i besimtarit. Në të tërë besimtarit, sa do kjo fkjeti jetë mirë në këtë dunja, asë i herë nuk zavendësojnë të mirat i dunjas të cilët i ka në gjennet, nëse i krahasojnë të mirat i dunjas, ki mund t'i ketë njëri në këtë dunja, dhe të mirat i gjennetit që i ka besimtarit në gjennet, për njëri në nështë vetër burg i dunja dhe kur gjanë t'i tërsen. Ndërsa, kur dihet se për kafirat kjo dunja është xhenet, pse nëse u krahasohen ative të mirat e dunjas, po sa të kepshin të këqija, sa të kep kesh ka këtë dunja, kur i krahasohen ative të këqija të xhenemit, për atë njeri xhenet ka qenë në atë fush dunjaja me gjithë të këqija që i ka pas. Andaj besimtari musliman do të thotë është ai i cili në këtë jetë mundohet që të jetojë një jetë të mirë, në këtë jetë mundohet të jetojë një jetë të qetë, një jetë të pastër, por besimtari musliman se qëllimi i jetës e ka ku të xhenetit. Në jetë i besimtarit është të xhenet, dhe jetën që jeton besimtari e ka për xhenet. Në do të thonë është caku i tij, edhe pse ai mundohet për këtë dunjë, por asnjëherë nuk e harron se përfundimi dhe qëllimi i tij fundit është kush xheneti. Po ashtu pejgamberi alayhis salam në një hadis na thot el maradu sultullah fil ardh yadhibu bihi ibadahu. Smundja është një kamxhik i Allahut të xhelal për robërit e tij në tokë, me të cilën ai bën ibadet e i bën tërbeja të cilët besimtarët e tij. Kjo do të thotë se ata një prej pikave smundja pra ka disa dimensione. Njëra prej atyre ishte sprovë që Allahu e sprovon besimtarin, njëra prej atyre ishte rahmet që Allahu ja jep besimtarit dhe njëra prej atyre është edukim. Pra për cilët është edukim, për ata njerëz të cilët disa Allahu të gjelar i bëjnë ibadet tawan, e disa të t'i bëjnë Allahu të gjelar ibadet kerhan, dhe në tëtë disa të të adhurojnë Allahu të gjelar nga dashuria dhe nga mirëqenja, e disa të të adhurojnë Allahu të gjelar mund gjenë një shurekat të ngusht, atëher dhe t'i kujtojt Allahu të gjelar, mund kura ishë me gjenë një të smun, atëher dhe t'i kujtojt Allahu të gjelar, mund atëher kura i ka probleme, atëher dhe t'i kujtojt Allahu të gjelar. Andaj dhe të thonë, gjithmonë, ne punohen me dimensimet islamit të bëjmë, që njerëzit të jenë afër Allahu të gjelar, kur? Atëher kur ata kanë mirëqenje, atëher kur ata janë mirë, por në të njëjtën kohë Allahu të gjelar dhe në tëtë me këtë mjekët sabër edhe atyre të cilve do shtë Allahu me një sprov që ja ka quar ati një rrug që ajti këtëhet Allahu të gjelar, që të mosin dje vetën i balanur me këtë bod, që të mosin dje vetën i larguar për rahmetit Allahu të gjelar, që të mosin dje vetën për atyre të cilve e kanë dalbisur pas kësa jetë e Allahu të gjelar, ati që tonë dhe me thëmë ja jek një sharet, e ajo është diseve Allahu të gjelar ku a jek një formë tjetër, e diseve në një formë tjetër, e diseve ku a jek duke uqruar një smundje, me në cilën smundje dhe të apoja atyre me dije se ata duhet të kohet tërbije. Dhe me thëmë ne kemi edhe smundje të cilët në rezultojnë nga njeriu, të cilët për gjithë mon njeri është shkaktar i asaj, i smundjes, mirë po Allahu të gjelar është aji cili të aji është shërimi. Allahu të gjelar është aji cili të aji është përfundimi i gjithë njerëzve. Andaj ne kemi smundje për atyre të cilëve muslimani i bënë do me thënë si shkaktar i mos ndëgjimit dhe urdhërave të Allahu të gjelar. Ne kemi smundje të më të randa të cilët janë viruset i ndryshme të cilët dalin vetëm nga mos ndëgjimi i urdhërave të Allahu të gjelar. Kure ditë se viruset më të këqija të njerëzve dalin nga zinaja, viruset më të këqija të njerëzve dalin nga homoseksualizmi, viruset më të këqija të njerëzve dalin nga papastërtia, të cilat të gjitha janë në kundërshtim me cilat me regullat islami. Të dhe në tëtë janë prej viruseve më të këqija për të cilat akoma njerëzit në me të nësajnë munduar të gjenë ilaç, nuk e kanë gjetë ilaç në tyre. Gjithmonë është si rezultat i një harami, gjithmonë është si rezultat i një mosndëgjimi ndaj kujt, ndaj urdhrave të Allahut për gjenerat të pejgamberit alayhis salam. Andaj do të them kjo është çka një përkujtim që të bëhet Allahu të gjenerat të bëhet tërbeja të cilat robërit e tij. Po ashtu do të them Allahu të gjenerat është ai i cili me smundje është që e shprehen dashurinë ndaj kujt, ndaj besimtarit, për shkak se besimtarit në smundje Allahu të gjenerat i ka dhënë privilegjion. Thënë është ai privilegjion që ka dhënë në smundje. Besimtari kur është i smun është më afër Allahut të gjelar. Qetra, besimtari kur është i smun aty kit duaja ti bëhen kabul. Do të thonë tem privilegjion e ta dhënë për Allahut të gjelar. Qetra, besimtari kur është i smun, sa do që pak të jetë smundja aty, kjo është i sprovuar. Besimtarit i jepet për Allahut të gjelar çka privilegjioni i fshirjes së gjunaheve të besimtarit. Andaj pejgamberi alayhis salam thot el marad tuhat khatayahu kama yatahat marad shajara. Smundja i arazon njeriu gjunahin
i ashkundën njëriu gjunahet, ashtu si i shmundin gjethet prej kuj prej degës. Dhe në tëtë një degë nëse ja merë gjethet e asajt një ashkutisht, ashtu shkutën e më thanë smundja i ashkutën besimtari gjunahet që i ka bërë para. Dhe në tëtë kjo është privilegioni i tretë që i përmendëm, një prej privilegionëve që i ka dhënë, është cëla, është ajo që njëriu, dhe më thanë, i jepet një. Rahmet për Allahu në gjelar, që për shkak të smundjes që aje ka, por të është me kusht që njëriu halata këtë imanin për Allahu në gjelar, që njëriu të mos pojë qufër pëse Allahu i ka qërë një smundje, që njëriu të ati kaluar me sabër atë smundje që Allahu i ka qërë, që në të tëtë se ajte jetë akoma halat jetë besimtar, që e donë Allahu në gjelar, dhe që beson në Allahu në gjelar, dhe që beson në dhundin të Allahu në gjelar. Dhe në tëtë kjo është prandet që vetë me këtë formë që e besimtar, e ajte cili është besimtar, shkak të sprovës që Allahu ja ka donë, shdo një njeri që Allahu ja ka sprovuar, me cënë në kjo sprovë që e ka sprovuar, Allahu në gjelar për shkak të sabrit të ti, qka i bënë i jep ati privilegion, i jep ati gjenet, i jep ati falje të gjunaheve, dhe një prej pikave dhe me thënë në është e smundja, si t'juhet sprovë për shkak se asë njeri nuk e në borë nuk e në smundje, asë njeri nuk e do në fukaralogu, asë njeri nuk e do në vdekje, asë njeri nuk do në vdekjesin antarët e familjes, mirë po këto e në gjerët të cilet Allahu i ka borë dhe me thënë qështje të kësaj dunjaje, e kështu vetëm në gjenet nuk do kjetë, në gjenet fukaralogës do kjetë, në gjenet smundjes do kjetë, në gjenet vdekjes do kjetë, janë të thotë se vetëm këto e në pjesë të dunjajës me të cilet njeri duhet të ikaluaj këtë dunja, mirë po ajë cili është sprovuar, ajë e ka se vapin e sprovës, për shkak se valje e gjunaheve të tij është të sprovë. Me thëmë këtë privilegion e ka putë Allahu në gjelarë, për shkak se Allahu është ajë cili ka sprovuar dhe nuk i ka sprovuar të gjithë, mirë po edhe se vapin nuk e kanë të gjithë të njëjtë. Gjithmonë, me thëmë për nga verë e lesi lamë të fillëm së mundja kënë një fere e vogër që i hinë muslimanit në kishë dhe një herë për ufë. Pre ase ferës, që kushtoj të më tëmë një gjinafë të pejgamberi alejhiselam. Dhe prej kësaj fillon sa më e madhe të jetë sprova, qoftë ajo e vdekjes së një antari të familjes, qoftë ajo e fukaralloku, qoftë ajo e smundjes, sa më e madhe të jetë sprova, aq më i madh është shpërblimi i Allahut në xhelal, aq më i madh është të më tëmë dhuntia e Allahut në xhelal për atë njeri në këtë botë, po edhe për fitimin e ahiretit. Andaj, kjo është përsëri dhe më tëtë për të kuptuar logika e njeriut, se njeriut i cili është dhe ka në këtë dunja, është aji i cili në këtë jetë, me thamë, kalon në gjunahe. Format me të cilat njeriut gjithmonë duhet të kërkoj falje në gjunahe të Allahut në gjelar dhe të shumëta, por kjo është edhe një formë me të cilën Allahut në gjelar i ajerë, me thamë, kuj besimtarit, për shkak se Allahut është përsëri aji që e donë besimtarit. Andaj në një herë edhe me smundje shprehet dashuria nda Allahu të gjelar me kujtë dhe besimtarit. Logika jo ndoshtë në një herë, zdin të kuptuë e ketë se edhe me ketë shprehet dashuria edhe me smundje, edhe me sprov shprehet dashuria Allahu të gjelar me kujtë dhe besimtarit, për shkak se Allahu të gjelar i ka sprovuar njerëzit më të dashur, pejgamberi alejhiselam, ne kemi thënë se ka thënë njerëzit më të sprovuar në dunja janë pejgamberët. Njerëzit më të sprovuar në dunja janë pejgamberët. Allahu pejgamberët i ka sprovuar me smundje. Allahu pejgamberët i ka sprovuar me vdekje të fëmijëve. Allahu pejgamberët i ka sprovuar me skamje. Që do të thotë se ato nëse nuk kanë pas edhe jetë, do të thonë që me bollëk jetë me të mira, por nëse do të ndaleshim të sprovat, të ndalemi të sprovat, pejgamberët kanë qenë njerëz më të dashur të Allahut në xhelal, por edhe ata kanë qenë të sprovuar në dunja. Në me tonë me të gjithë të allojët e sprovër, nëse një njëri i sot ndalët, për me petën e ti se si cëllë njëri e ka një problem në jetën e ti, ka disa probleme, ka disa gajle, dhe duhet ndalët dhe të shohë me petën se është i sprovuar për Allahu në gjelarë, duhet ndalët një herët përkujtojët se nuk është ajo një dëmim për besimtarët, por dëmim është për pabesimtarën është dëmim. Se është për pabesimtarën dëmim? Për shkak se ai edhe do duhet të ti ka duhet sprovën, edhe nuk do të ketë dërisa nuk i beson Allahu në gjelarë, nuk do të ketë dhunti, nuk do të ketë falje të gjunaheve. Në tëtë për atë është dëmim. Po është e dënim edhe për atë njëri i cili nuk din për sabën dhe Allahu në gjelat dhe gjithmonë meret me atë pëse mund kjo ndodhë, pëse mund kjo ndodhë, edhe kjo është një dënim e cila e për cjellën njëri për shkak se aji nuk dërzohet në atë se Allahu në është e kina kadan, Allahu në është e kina sprovon, të Allahu të gjithë të këthehemi. Kjo është imani dhe sabri i besimtarit me të cilën e te i kalon të gjitha dhimbjet e kësaj dunjaje. Në me thëmë për të kuptuar dashurinë Allahut në gjelat e sprovë, është si kur prindi, i cili atë shohet se prindi, në me thëmë e donë fëmijën e vetë, nuk të shohet, gjithmonë çdo prind fëmijën e vetë e donë. Mirë po kur e shef se ai fëmiju i ti ka një smundje, ki prindi me dorën e vetë, me dorën e vetë e merë fëmiju të të qërë qka e të qërë në operacion. Ko e qërë në operacion? Në tikë. Që të thotë me dorën e vetë e qërë në tikë, me dorën e vetë e qërë në operacion. Ato në thotë se ki nuk ka dashurinë në këtë fëmiju.
gjithsesi se ki ka dashurin ndaj ti, por për t'ja dashur të mirën e ti, do të të kje qënë në qka në një sprovë. Andaj edhe Allahu të gjelar, në të formë në tonë, është ai cili e shprehë dashurin ndaj besimtarve, të cilët dhe me të më apërsmunje shkak të faljes së gjunaheve të tire. Në të kjo është e forma se si Allahu të gjelar e shprehë dashurin e ti ndaj kujt dhe robërve të ti. Po ashtu Allahu të gjelar dhe të adimë si në qëtë një caktim të ti, e ka hikmetin e vetë, kurësin e vetë, ai e di më mirë se cëllit njeri qëka i ka dënë, pëse i ka dënë dhe si i ka dënë. Dhe të tëtë njeri në qëfar të gjendje dhe të jetë falemendeluës dhe Allah të gjirar. Andaj për nga mërë a.s. tëtë më habitën dhe më quditën, dhe me thëmë për të mirë që është një besimtarit, kur Allah të gjirar i jetë me një të mirë, a i din të të e alhamdulillah. Din të të Allah më ka dënë, në krep gjikë se kete kam fituar vetë, por kërë Allah më qënë një të ketje, a i din të kërë e sabët, kënë të tëtë se në të di rastet ka fituar besimtarit, kjofë kërë i da Allah më jetë në mirë a i taj, alhamdulillah, kjofë kërë Allah më i da një sprovë, kjofë të jetë me thënë sprovë e smundjes, e vdekjes, e fukaralokët, a i din në me thënë me sabër të te i kanu i kepse, për shkak se a i beson se Allah më të gjegar në gjithë një gjendje që ja ka dorë besimtarit musliman, ka hikmet, ka ursi. Dhe Allah më të gjegar nuk e dënon besimtarit diherë, nuk e sprovon besimtarit diherë, të ndë thotë se nëse ajo dhe kjo është dhe me thënë një mangësi, kur i ka dënë Allah më të gjegar dhe ku i këtë dënja, dhe ku i ka dënë mangësi dhe me thënë në duk, dhe ku i ka dënë mangësi nuk i ka dënë fëmi, dhe ku i ka dënë mangësi nuk i ka dënë pasuri, dhe ku i ka dënë mangësi nuk i ka dënë diçka në këtë jetë, Allahu të gjelar të pejgamberi nuk e lënë paja kompenzuar ati besimtari për të resa i ka iman edhe sabër, se në Allahu të gjelar a ka hala ka besim, nuk ja lënë paja kompenzuar, paja zavendësuar, kjo në me të mira në këtë dunja, po edhe me të mira në gjenet. Në të atë mangësi që Allahu e ka sprovuar një besimtar, që e ka bërë shembull, pse ka bërë shembull? Një njëri të cilin Allahu i ka bërë, do me thonë të jetë invalid, Allahu i ka bërë shembull për njerëzit tjerë, të cilët janë të obliguar që të qenë në vetë urdhër të Allahu në gjelar, se Allahu ka mund në atë formë të bëjë të gjithë njerëzit. Dhe të tëtë, besimi i besimtarve, prej besimit, dalim prej besimit të kujtë, të komunizmi të cilët besojshme se gjithë që është i krijuar vetë nga vetë vetiu, dhe nuk ka të bërë me Allahu në gjelar besimi i besimtarve, është jo, Allahu është ai i cili jep shëndetin, Allahu është ai i cili jep fëmijë, Allahu është ai i cili vendosën çfarë gjinie do të ketë fëmijë, Allahu është ai i cili vendosën se kush të me thamë në qëfar gjendje dhe ta ketë jetën e ti, dërsa sebepet e njeru, gjithmonë njeru duhet mundohet që t'i arije sebepet në këtë dunja. Allahu nuk e ka urdhruar dhe nuk e ka lejuar njeru në kja e të mështetet dhe të rije pa sebepe. Allahu ka urdhruar njeru në kja e të kërkoje sebepet. Mirë po Allahu ka bërë me dije logikës së besimtarit se një njeri i kërkoj sebepet e shërimit dhe u shërua, një tjetër i kërkoj të njëjtat sebepe për të njëjtën smundje dhe nuk u shërua. Do të thonë një mjek i njëjtë për të njëjtën smundje, ti vetë do ua jep të njëjtën diagnozë, ua jep të njëjtat ilaçe, të njëjtën terapi, kur do ta shohim se njëri prej tyre u shërua, njëri prej tyre nuk u shërua. Kjo na jep me dije se njerëzit patjetër duhet ta kërkojnë mjekun, patjetër duhet ta kërkojnë rastin, patjetër duhet ta kërkojnë shëndetin. Mirë po, përsëri të mështetën në atë që Allahu të gjelal në në fund e ka caktuar për ata, dhe në tëtë për njërin e ka caktuar Allahu shërimin, për tjetër e ka caktuar dhe me thëmë dekin. Kjellë të thotë se me ketë në rëzon, kitë logikën tonë, se si kur kështë e ketë në logikën njëri, do të është të di pacientët, të di me tjetën smundje, të di me tjetën mjek, të di me tjetën ilash, dhe të di dhe do është të shërove. Dhe me thëmë me ketë Allahu të gjelal në abëm me dje njerëzë se njerëzit duhet të kërkojnë, por më në fund përsëri të mbështetën në caktimin e Allahut të gjelal, se Allahut të gjelal ka hikmet, ka dhe me thonë kurësi për qëpar do të gjënë, për qëpar do të qështi dhe për qëpar do të urdhëri, aje dinë se ka urdhëruar. Ne mund të folim për namazin gjithë ditën se pse falit namazi, ne mund të folim për agjerimin gjithë ditën se pse agjeron njeriu, mirë për më në fund është se Allahut është ai cili e ditë më saksisht se pse besimtarit i ka urdhëruar për namaz. Cili e ti më saksisht se pse besimtarët i ka urdhëruar për agjerim, pse besimtarët i ka urdhëruar për zekjat, pse besimtarët i ka urdhëruar dhe në tëtë posi, pse besimtarët i ka sprovuar. Andaj besimtarit të gjitha këto gjendje i te kalon me sabër, pra imani dhe sabër i besimtarit, e cila është gjisma imanit, është ajo e cila besimtarit i jep një fuqi, i jep një takat, që ajë të fundit të te kalon të gjitha sprovat dhe të gjitha të këshia e kësaj dunjaje dhe të arjet që ka mersit Allahu xhelal. E me atë sabër dhe në tëtë Allahu të gjelar ati që ja ka marë nihmetin e shëndetit dhe në tëtë mirësin e shëndetit, Allahu të gjelar me sabrin e ati që ka jep me ije. Andaj Allahu të gjelar që ka tëtë në Kur'an, inë Allahu me asë sabirin, Allahu është me
për ata të cilët kanë sabër. Allahu është për ata të cilët me durim i të kalojnë të gjitha sprovat. Allahu vendos ashtu me ata. Kështu thot Allahu të Gjallë. Allah a ka mundi më të madhe për gjithë privilegjoneve që i tham më para. Sa Allahu të Gjallë u bën natyrën të mushkujt të gjithë mund të ketë pranuara. Allahu të Gjallë u falë gjinafet. A ka privilegjon më të madh se sa të thot Allahu në Kur'an, Allahu është me ti ku ti je në gjendje të sprovuar. A ka mundi më të madhe se sa kjo? Që Allahu të thotë me gjithmonë shkon njeriu domethën për ta bërë zjarre, për të pjekë ti a tregojmë atë një afërsi se ne jemi me atë. Por kur i thuhet atë njeriu në kundërt ai njeriu ta lexua ajetin e Kur'anit vet, po në kundërt ai njeriu ta kuptuar se Allahu më xhelali ka thënë atë besimtari që është sprovuar, Allahu është me ti kur ti je në këtë gjendje të sprovuar dhe kur ti i bën sabër kësaj gjendje të sprovuar. A ka privilegjon më të madh? A ka mundi më të madhe se sa Allahu që me ti? E në tëtë se kjo nuk ka dhëndi më të madhe, se për kësaj botët e gjithë kanë me kalu, por gjithë mon, gjithë të të thehen ku të Allahu më gjelarë, kjo gjithë mon besimi i besimtarve, që kanë iman se të thehen të Allahu më gjelarë, e në ditën që të thehesh të Allahu më gjelarë, Allahu të jetë me ti, kjo është e dhëndi më të madhe. Leu alim të ene ke leu atehu leu gjette një indahu, Allahu më gjelarë në një hadith kutsi, besimtarit ku dhe të thote për ata të cilët i kanë me thonë që nuk kanë shkuar të bëjë zjarek asë një pësimë, asë një të avër, asë një njëri që i kanë njohë, e ka pas shok, e ka pas mikë, e ka pas dëshamir, e ka pas të familjes dhe nuk kanë shkuar të vizitoj kur e ka të vizitu. Nuk të në thotë tash se ne të gjithë njerëzit i dinë kur janë, po kur e vakirë që me të rëdhenjoni nuk i dinë se kur është ismu, po kur e merë veshtë, atëherë është e mirë ti nëse ke mundësi që është të bëjë shati badet shumë të madhë. Për shkak se a njëri i cili shkon, jetë rrugës që shkon, a është duke ecë rrugëve të gjennetit, pijeve të gjennetit, a është duke ecë në rahmetin, Allahu më gjelarë, për nga mërë alë islam të kura i mërin të ismuni, a e dheri atëherë ecë në rahmet, bërsa kura rinë dhe mune të ismuni, e mbulon rahmeti Allahu më gjelarë. Me këtë pranabohet, kush fiton ma tepë, tu fiton a i cili në zjarët, a i fiton ma tepë. Dhe kush hum për ma tepër, ai cili bën ziaret, ai nëse nuk e bën ziaret, ai hum për ma tepër. Dhe në tëtë fitimi dhe humbja është të ai cili bën ziaret, këtu është të bësa shka, ku është të ai të ai smurit të bëhet. Allahu më gjelarë do të apje si besimtari një prej pikave të sualit, pse nuk më vizitove kur unë isha i smun, besimtari do të thotë o Zot, e si të të vizitoj, bajnë të rëbële alemin, e ti e Zoti, dhe me thonë, Zoti i botrave, e Allahu më gjelarë të si ku ta kishe vizituar, filan të smunin, kje një që mirë, kje kishe të afër, kje dishe se më është i smun, për ato, për ato që ti si ke ditë që janë të smun, Allahu për ato nuk mërtin për djeci, për ato që ke ditë, si ku ta kishe vizituar, atë do të më kjeshe mund të ajë. Këtë të thotë se Allahu më gjelarë me këtë hadith kutësi, në të regoni dhe një privilegion të cilin e ka kush i smurit, si kur ajo është në gjendje të smurit, Allahu më gjelarë është më afra ati njeriu, Allahu më gjelarë është të ajë njeri. Andaj, po ashtu në një hadith kutësi në thotë, Allahu më gjelarë, wa izzeti wa gjelari, le akhruq abdi minë dunja, wa katë arattu bihe le khajre hata u fihu ma amelehu minë sejiat, pasha madhërin time dhe fuqin time, robin tim dhe të akshes nga dunjaja, ashtu që nëse dua që ati të akshes me të mira, dhe me të sicilë njeri dhe të akshes nga dunjaja, por nëse du të akshes me të mira, dhe të akshes dhe të sprovoj hatta e u fihu ma amin e humi me si i atë, dhe të akshes dhe me të dhe të sprovoj deri sa ati që ahet të gjitha gjunahet të cilët a i ka vepruar në këtë borë. Me cilët formë dhe kja qeset të gjitha gjunajtë, në tëtë nuk ka vetëm një formë me të cilët Allahu Dhul Gjelal, atët të cilën e dashuron, atët të cilën e dërë, Allahu Dhul Gjelal e dërë kërë nga dunjaja të qeset pa asë një gjunajtë, nga dunjaja të qeset të pastër kja ajtë jetë prej atyre të cilët dhe kjenë në gjennet, dhe nuk të mos jetë prej atyre të cilët dhe kjenë në gjennet, i abën e ashme prej kemi vazhdimin se me cilat formë Allahu Dhul Gjelal të qeset muslimanin prej kësaj bote në bote tjetër pa asë një gjunajtë. من يهده الله
اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد يا عباد الله اتقوا الله تعالى وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما أنا رحمة مهداة صدق رسول الله. فلم دريم دلال دريم كفتا جثما تمارة الله إلى صورة كفت الله الجلال i cili besimtari musliman e udhëzojnë në kvejnë e ti të vetëme të pranuar të Allah në gjelarë, i cili në zemrën e besimtarit në shoj nurë, me të cilën nurë e din të dalojnë në mes të mirës dhe të ketjes, din të ketë dashurin dhe Allah në gjelarë, ndaj pingamberve, ndaj kënjesëm e të Allah në gjelarë, ndaj njëzve në përdirësi e ndaj besimtari musliman në veçanti. Salavatet dhe selamat të kjoshën në dërguar e ti të dashën Muhammed Mustafa, mbi familjen e tij të pastër, mbi gjithë miqtë e muslimanët dhe mbi gjithë besimtarët të fesë islame, të cilët në këtë moment janë të lavdëruar të javës, tentojnë dhe mundohen që të arrijnë vendet ku i bëhet ibadet Allahut të Xhelal dhe çohet në vend urdhri Allahut të Xhelal që i ka urdhëruar besimtarët për faljen e namazit të xhumas. Në vazhdimin e hutbeve që i kemi, në bazë të hadithit të pejgamberit alayhis salam, "Men ahabba liqa Allah, ahabba Allah liqa'ahu." Ai besimtar që dashuron momentin që do të takohet me Allahun e Gjallë, edhe Allahu e don takimin me atë njeri. Dhe pejgamberi alayhis salam na kishte mësuar se njerëzit në botën tjetër do të jenë el mer'u ma men ahab, njeriu do të jetë me atë që ai e don. Andaj dashuria ndaj pejgamberit alayhis salam dhe veprimi në bazë të fjalëve që ai na ka urdhëruar dhe na ka mësuar, do të thotë se ne shprehim dashurinë ndaj tij dhe e busim Allahun të gjelal që të nabojnë për atyre që dashuria dhe Allahut dhe ne për nga mërët a.s. në përkushton dhe islamit dhe nabojnë për atyre dhe cilë të kemë në gjennet dhe kemë për nga mërët a.s. Këtë tem e kemi tem të lidur me hadisën e për nga mërët a.s. në këtë tem ku për nga mërët a.s. të të se batu në adhim në këmullah jam i ladhim në këmullah 7 vetë apo 7 grupe janë atat që do t'jem në nëhije në Allahun të gjelal në ditën ku nuk do të ketë hije tjetër përveç hijes Allahut të Gjallë. Me fjalën hije ku nuk kuptohet pra në rahmetin e Allahut të Gjallë, në ditën e trishtimit më të madh, të siguruar prej anës së Allahut të Gjallë, në ditën ku njerëzit do të jenë të trishtuar dhe të habitur se ku do ta ketë përfundimin në xhenet apo në xhenem. 7 grupe ditë nuk do të jenë të trishtuar. 7 grupe njerëzve që ditë do të jenë të siguruar, do të jenë në rahmetin e Rabbil Alaminit. Për grupin e parë pra folëm javën e kaluar, grupin e parë për nga meri e përmente imamun Adinun, një udheqes i drejtë. Qëf a i është, me thonë fjale imam, në gjuhën në Shqipe, do në tëtë udheqes prisë. Qëf a i është prisë, petar, qëf a i është prisë, në tëtë i qështjive politike. Edhe pëse për nga meri a.s. në ka thonë, se a i cili udheqe njerëzit i udheqe në të gjitha aspektet, për shkak se kur njeriu, dikuj namazin i alen në qka, në besim të ti, në namazin që në është vlera dhe pasuria më e madhe e besimtarit, ja e të ati në besim, e si të mos jalonë ati në besim që është të kësaj dënjoje. Në me të përdalim për i përkuptimeve tona, se aji cili në udhjetje në namaz, aji është vetëm për namaz dhe për kur qonë tjetër nuk është, për rastin udhjetje tjetër nuk është. Të në me të e kundër ta e përkuptimeve që i ka pas për nga mërja në Islam, kur namazin diku i jalen, dhe me thonë, në përgjithësi dhe i beson, atëherë si mos i investosh çështjet e kësaj dunjaje. Mirë po, grupa e ditë është grupa të cilën i përmend në pejgamberin alayhis salam që i kemi për hutbën në sotmën e shab, elledi neshek i islam, një rinis i cili që nga rininja e ti është përkushtuar të fesë islam. Dhe me thonë, një njeri, një besimtar i cili ka jetuar si musliman, që nga rininja e ti ka qenë besimtar musliman. Se përmendet kështu fjale për nga mërët e Islam që nga rinija? Qka është rinija? Rinija gjithmonë në basë të mësimeve Islam, në basë të mësimeve për nga mërët e Islam, në basë të mësimeve që Allahu Dhul Gjelal në i labdronë rinistët në Kur'an.
rinia është gjithmonë gjoksi një popullë. Pejgamberi alayhis salam në tregon se gjithmonë koha e rinijës është koha kër tregohet fuqia, kër tregohet e nevrije një popullë. Rinia është pastirë e një umeti, pastirë e një familje. Nëse do të shokësh një familje, sa tërbije ka në shtëpinë ti? Shite në bastë të rinistit tja e qëtë në rukë. Në bastë ati rinistit të shokësh se sa tërbije ka një familje. Nëse do të shokësh një popullë, se sa e popullë, në qëfar gjendje është e popullë? Shite rininë e popullë. Nëse e popullë e ka rininë të prishë, ti e se e popullë e një prishë. Nëse rininë e ka rininë të edukume mirë, rininë e cila është e përparume, atër të dishë se ajë popullë ka perspektivë. Andaj, këtë morë me thëmë atërët fjallia se një popullë i shëndosh dhe të ketë rininë të shëndosh, e një përta, ajë popullë që nuk ka rininë të shëndosh, ajë popullë nuk ka asë edhe armëri dhe nuk është edhe popullë i cili e meriton që të quhet popullë i umetit të pejgamberit a.s. Andaj nuk është rastësisht se pejgamberi a.s. me njëherë pas në hezëve në grupin e ti të përmendje rininë, e përmendje ata të cilët e kanë bajtu dhe ata të në të shpëtuar dhe janë të siguruar, kënë të thotë se përderi sa një popullë mare ka prej rininë sa ati populli, pejgamberi a.s. një, në një formë, dhe thënë, a jep inkurajim, a jep, dhe me thënë, një mësim dhe një përkrahje për rininë islame, por në të njëtën kohë në e tërhek vërreqje se admëria e një populli është e të rininja. Tu pra në kuptohet një rininë e cilë e është përkushtuar fejtë islame. Nuk në kuptohet pra një rininë, qëpar është e dalimin në mes të rininëve që kemi në fjallë nësot. Ka një rininë e cilë e është e dhanur pas besimit të shtërnguar. Në të thotë, besimi nuk e ka tamam. Dere sa rinisti nuk e ka imanin në Allahu të gjelarë tamam. Nuk e ka mbështetje në Allahu të gjelarë tamam. Nuk e ka besimin dhe nuk e ka adhurimin në Allahu të gjelarë tamam. Atëherë ajë njëri është në besim i prishur, dhe ajë rinit është edhe një prishur. Por dere sa shefë se rinistët, në thotë nuk i besën caktimit të Allahu të gjelarë, por i besën caktimit të horoskopit. Horoskopi është ajë e cilë e vacakton atire të ardhme. Horoskopi i tregon ati se aj a duhet dhe me thëmë shkaj, a duhet të dalë në rrugë, apo jo se sot i ka shumë të horoskopis në takit ditën e keqët, nesër të takit ditën e mirë, sot do të kjetë dashkuri, nesër do të kjetë dashkuri. Allahu të gjelari i ka dhëmë logikë rinjës islami, i ka dhëmë mend logikës rinjës islami. Nëse do të kjetë dashkuri, do të kjetë kontribut për dashkuri e kjeki. Dhe cëllës do tjo, do të atirisht qka do, do të atirisht cëllën e do. Kështu kërkoj, kështu rini i kërkoj Allahu të gjelarë për rini sistemi. Allahu të gjelarë kërkoj rini e cita rini e do të mundohet vetë të mësoje, të rokje librën dhe të mësue dhe të kaluë dhe të more provimet, të cilat provime, aj provohet se a ka mësuar, a s'ka mësuar, jetë ashtë të horoskopin që s'ki shkruën sëte dhe kaluë, a s'ka kaluë. Dhe në tëtë imanin të ketë të pastë dhe të mos ketë shqipë në imanin e ti shqipë, dhe në tëtë të mos besua njëherë si kafirat, si pabesimtarët, si krishterët, si jahudit, të mos besua s'pak si ato se tërë s'ka iman. Për tjetëra për cëla është, për shka se një njëri i sa do qëftë me qenë, i mirë, i sjelëshëm, dheri sa nuk ka iman e nuk vremë, nuk është rini për të cilën e kemi fjallat, nuk është rini islami. Pra qështje e para është të pastruar qështje në besimit, të besuë vetëm ashtu si ka ndruar Allahu të gjelarë, atëherë është rini islami. Tjetëra pika është të largohet nga gjithë botkuptimet të cilat e sjelën në shqipë të vogën, dhe në tëtë nga botkuptimet që njeri i beson me jetën e përdishma që s'ka në bëjnë asë me caktimin në Allahu të gjelarë, po s'ka në bëjnë asë me veprimin dhe realitetin e njeri që duhet të ketë në ketë bërë. Po është dhe në tëtë nuk parashetë të rini e cila është edhe në pasë haramë me kjo që në të hapërë ose të fshërë. Pasë i ke kapërë atyre të cilë dhe disa haramë bëhet të hapërë e disa bëhet të fshërë. Andaj, gjithë më në shpjala se në besimtar apo rinist islam është ajtë cilë largohet për ndalesa. Qofta e ndalesa e zinas, qofta e ndalesa e alkoholit, qofta e ndalesa dhe me thënë e veprimeve të cilat nuk përkojnë dhe nuk kena përpushkori me regullat islam. Po është rinia islam është ajtë cilë ka përveç moralit, ka dhe me thënë sjeldje, ka sjeldje shumë të lartë, ka sjeldje të mësili të pengamberit a.s. Ajo është rinia cilë kërkohet prej besimtarve dhe që kërkon dhe që thot pejgamberi a.s. rinisti cili jetën i ka filluar, do në tëtaj ndoshta sot është në tja, por e ka filluar jetën që në rini që të jetë tamon me regullat e fesë islam. Me këtë pejgamberi a.s. me këtë në të regon, me këtë adit, sa e ka dit dhe ka thënë me përgjësit të plët dhe me verdije, se në njëherë ndalena edhe arsjetën, po i rini është.
Pejgamberi Aleyhisselam e ka ditë këtë fjalë poetike, dhe kur e ka thënë këtë hadis. Pejgamberi Aleyhisselam asnjëherë nuk e ka arsyetuar se rinia është arsye kelimisti apo rinistja të merë krizina në moralitet. Asnjëherë nuk është arsyetuar në Islam këtë pikë. Asnjëherë nuk është arsyetuar se njeriu ka të drejtë të vjedhë, ka të drejtë të thije, ka të drejtë të demonuar, ka të drejtë të mos mësuar, ka të drejtë të mos punuar. Kështu nuk ka në Islam. Kështu rini nuk parashet ka e Islam. Ai ka qenë, edhe ai ka ditë se çka do të rinia, çfarë moshë është. Edhe ai ka ditë se në çfarë probleme është ballafaqohet rinia. Por ne kemi thënë, nëse dikush do të thotë se sot janë të sprovuar rinistët për shkak të vajzave të zhveshura të cilat e kanë qenë trupin për jashtë, dhe ata janë të sprovuar prandaj jepen pazinancë. Ne do të thonim se në kohën kur pejgamberi alayhiselam jetoi në Mekë, Mekë ishte edhe më e prishur se sa dynja është sot. Zinaja ishte edhe më e përhapur se sa kjo është sot. Alkoholi ne kemi thënë ka qenë më i përhapur te arabët se sa që është sot në mesin e njerëzve. Do të thotë këto sprova nuk kanë arsye, se haramet kanë qenë gjithmonë në mesin e njerëzve, vetëm njerëzit kanë ndryshuar, ndërsa haramet nuk kanë ndryshuar, haramet kanë qenë të njëjtë. Por vetëm njerëzit, një gjeneratë vdiq shkoi, gjenerata ka erdhë, një gjeneratë tjetër do të vijë, do të thotë vetëm njerëzit ndryshuan, ndërsa format e të veprimit të harameve ne kemi thënë, ndoshta sot është bërë teknika të zhvilluar më tepër. Por harami që është haram, ka qenë edhe atëherë edhe sot, edhe atëherë kur ka nesër me deve dhe kur ka nesër me gombar dhe kur ka nesër me thonë, po edhe sot kur ka dhe me thonë jetet të ndryshme, edhe sot është harami është i njëjtë, dhe ai haram është i ndaluar, edhe atëherë ka qenë i ndaluar, po edhe sot. Pejgamberi Aleyhisselam ka ditë se ka rinie që është kurështare, që donë të gjithë gjithë donë të provojë gjithë shka, por në mësimet islame, në mësër pejgamberi Aleyhisselam, që rinie islame të mos jetë ajo që do të një kohë për të provuar gjithë shka e pastaj të pendohë. Andaj, në një formë pejgamberi Aleyhisselam, donë të në e tërhek edhe vërreqen me këtë fjali, në e tërhek vërreqen për shkak të rinies, sepse rinie është temeli i kuj i armërisë një popull. Nëse ti nesër do të kesh, kur të jesh në mosh, do të jesh për atyre të cilë, do të kesh popull të shëndorë, të shëtiri të shëndosh. Andaj si rinist vendos sot, që ti të jesh i pari a që do të nisësh për përmirësimin e gjendjes tënde personale, për përmirësimin e gjendjes tënde familjare, dhe për përmirësimin e gjendjes tënde në fshat dhe në shëtiri, dhe në popull dhe shtumera. Në të thot, ti do të jesh a i cilë, do të vendosësh armërin tënde nesër. Nëse ti sot të jafsjeton me vetës zinaja, atër do të jafsjetësh nesër se nesër do të kesh gruaj cila është një gruaj prishë. Nëse ti sot ke po zinamin dhe një, ta dishtë sa jetë që ke por ti ka po zinamin dhe një tjetë. Por nëse din se ti do të kesh do me tonë shëqiri të mirë, atër para mendoj se nesër do shtë Allah të jetë fmi, por të jetë fmi me të cilë fmi nëse ti sot prej rinis nëmë dhe pikamere rejse në anë tokë, edukon një, edukon i fmi tua 20 jetë para se me linë. Çka do të thotë 20 ditë para semelit? Pejgamberi Aleyhiselam thotë, nëse don fëmijë tuaj të kenë gjendje të mirë shoqërore, ti do të jetoj te përmesë shpikëve të tua ja 20 ditë para semelit të fëmijë. 20 ditë para semelit të fëmijë do të thotë edukosh rinin tënde, të edukosh trupin tënd që nesër fëmijë jot në botë të mos jetë sprovuar dhe të mos jetojë në një shoqëri të prishur. Por shkak se ai jeton në një shoqëri të prishur, ajo është edhe më afër sprovave. Me këtë pra na tregohet se rinia edhe në pres pas prishjeve, nesë do të ketë një shëtëri të prishur, kur ajdo duhet të jetojë me familjen e ti me atë shëtëri. Nërsa Allahu dhu gjelarë që të nga thotë, inë Allah e la një gajnë rëma me komin, hatta një gajnë rëma me enfusihim. Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një populli, deri se aj popull nuk e ndryshon gjendjen e vetë. Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një populli, deri se aj popull nuk dhe ndonë që të ndryshon gjendjen e vetë. Dërsa ato njerëz nuk duan që të jenë më mirë, dërsa ato njerëz nuk duan që të jenë më të ditur, dërsa ato njerëz nuk duan që të jenë më të pasur, dërsa ato njerëz nuk duan që të jenë më të mirë, Allahu nuk i ndryshon ato në një gjendje më të mirë dhe më të lirë. Kjo vlen për çdo përbesimtar musliman, nëse duam që të kemi një adhurim më të mirë, duhet që secili ta japë mundin e vet, andaj pejgamberi Alislam fillon tim darinisti, për shkak se koha e rinist, është koha ku fundojnë themelët dhe në këtë formë pejgamberi Alislam na e bën me dije. Se një ndër përgjësi, muslimani do të kemë për atë gjëra që Allahu ka dhënë, nga mirësi që Allahu ka dhënë do të kemë përgjësi. Ne jemi duke folë në sprovat dhe mirësi të Allahu në gjelarë, kërë e dinë se Allahu një mirësi që Allahu në gjelarë është të tjetë të ka dhënë edhe një dikë të jetësh. Kërë në rejë, sabat, kërë e shkëpë të jenë në rejë, kjo është edhe një dikë që Allahu të ka dhënë. Mirë po të ka kalu sabat i ka falë, mos të të ngrejë është mas sabat. Nesër mundohë të ngrejë është para sabat. Nëse ku tjetë ajo kofa e fundit e s
sabahit. E reja kohë i fundit është e përtirë me thamë kohë me të cilën falet koha namazi sabahit. Kohën e ka e dhe deri në kohën e fundit namazi sabahit dhe deri atë kohë e sabahit. Mos të jodhje nesër të kesh një ditë kur ti mund të kesh falë sabahit. Mos e në jodhje ditë jesh për atëre të cilëve Allah në qenë në rinin tënde të ka dhënë ti si kesh mëzur rinin tënde. Kur do pjafish, se në falesh në kohën, dhe në shmena, dhe në një vis, dhe në kohën, se më bësh sirë, se më bësh kërë, se atër dhe duhet qështë dhe duhet të avosh namazin fare shkullë. Po ku dhe bësh fare shkullë, po ku dhe bësh me nëksëndoke, po ku dhe bësh me hares, atër të dirë se se vapë i namazin, në është i përgjismu për atë që e pare namazin kundë. Nërsa vlera e namazin, është asë se një ju është i koncentruar në namaz. Atëherë kur do pjafesh kur nuk ka arsye të arsyetosh vetes tënde se ti i nisi namazet kur ti nuk pjafe dhe nuk i nisi kur ishe i ri. Do të thotë nuk ke më arsye. Po nuk ke arsye as edhe për çështje të tjera, do të thotë Allahu që dar ta ka dhënë rinin. Andaj që Ibrahim alayhis salam thotë: "Lan tatahrak qadama bani Adam hatta yus'al." Nuk do të lëvizin këmbët e njeriu në botën tjetër, domethënë kur do të ringjallen njerëzit, kur do të bëhet kiameti. Qitë rusullin toksor, nuk do t'ket më kodë nga dilume dhe nuk dina, qitë dhe bëjt i rafsh, se dhe bëjt i rafsh? Që gjithë njerëzit të cilët kanë jekuar treja demit e rejë selam, e deri në njerëm e fundit, gjithë dhe njallë. Kur do t'rigjallën të gjithë njerëzit? Atëherë kur për gjithë njerëzit në botën e rafshuar, do t'ket vend ashtë sa njerëm të rejën komë. Qetën me kamë një herë, tuk qetën, këndi qetën, këndi qetën, në vetëm njerëzit do t'jetën afër njëri qetën, nuk do t'ketë vend për njeriu që ajtë ketë dhe vende duke letë në kamë, qash vend do t'ketë për qetë njerëzit në rruzën në toksorë. Dhe nuk do t'lëvizin kamë, as fakt, deri se të bërë suarë. Për shka të bërë suarë? Për shka të pjetë është për para Allah? Hatta ju se e arë shëbabi një thimë e finamë. Deri se të pjetë, si cënë njeri, rinin e vetë kërë kërë, për nga mërë e islam do të e fillon këtë hadis për sëri me qëka me rinin e vetë. Si cëllë njëri do të pijet e të rinin e vetë, ku e hargjoj? Ku e ka lërë? Si cëllë do të kjepe për djetësi si ku e ka shuar rinin e vetë. Pastaj, si cëllë do të kjepe për djetësi për pasurin e vetë? Se kjo është duti. Si e ka fituar, si e ka ruetur, dhe si e ka hargjuar. Tri pijet që do të kjetë njeru në pasurin e ti. Një formë se si e ka fituar halala po haram. Si e ka ruajtur dhe e ka dhënë zekjatin apo nuk e ka dhënë, dhe si e ka harxhuar në halal apo e ka harxhuar në haram. Tjetër është e ansipatihi, do të pyetet për shëndetin e ti, si e harxhoj shëndetin e ti, ku e kryej shëndetin e ti, për çka e kishte, do të thotë për çfarë të mire ai e përdori shëndetin e ti, wa an hayatihi, dhe do të pyetet për jetën e ti para vdekjes së ti. Çfarë mendon ti ai, si vepron ti ai në jetën e ti para vdekjes së ti? Do të thotë gjithë njerëzit do të pyetën për këto gjëra. Andaj pejgamberi alayhis salam në këtë hadis, sikur ai jepin kurajin për rinin, se në dorë të rinis është gjithçka, e në dorë të rinis është ummeti i pejgamberit alayhis salam, por edhe në të tek bëreqin që të mos jetë vonë, sepse ndoshta në rinin njeriu edhe i arsyeton me vetes si shtam, por në rinin lum ai i cili rinin e vetë nisi, qoftë mashkull apo femër, dhe jetën e vetë e kaloi. Rinin e vetë e kaloj, shëndetin e ti e kaloj, duke qeni përkushtuar nda fes islame, duke u larguar nga harame që Allahu ja kishtë ndaluar, dhe duke i quar në vend urdhëve të Allahu në gjelar që Allahu ja kishtë urdhruar. Lumë pra për atë rinin, për këtë rinin për nga mërë a.s. folën në hadisin e la përmendu dhe në temën e soqën. Por në të njëtën kohë me këtë des, duke të bëjmë me bjetë dhe të përkujtëm, se koha e rinis është koha e drogës, koha e pendimin. Do shte një i ri, ka bërë një gabime, ka bërë di gabime. Por, nëse teodën, pendimin, pishmonlokën e bërë, atëherë kur ai ka mundësi që ta bërë një haram, por ai praktisën atë haram duke bërë teodën, ka kemë do shte prej atyre që ka bërë një gabime, një haram, cëndë dhe qëftë haram të Allahu në gjelarë, dhe ai e lenë vetëm për Allahu në gjelarë, prej ku? Prej ku pofës kur ai ka mundësi fizike, mundësi psikike dhe mundësi materiale që ai të vazhduhe me atë haram. Atëherë, ka dilloj tobe, ka një tobe, një pishmonlëk, të cilin njeri me bërë, e lenë zinanë ku si mande tobe, më kurom pjak. E lenë vjetme, ku si mande dora, më kurom pjak. E lenë haramin atëherë ku si mande, ku s'ka mundësi, kjo është këto mundësi trupore, kjo është këto mundësi materiale. Dhe një njeri i cili e lenë haramin, atëherë kuraj ka mundësi të bua haramin, për duke bërë për Allah. Atëherë kuraj ka mundësi të bua zinanë, për a e lenë. Atëherë kuraj ka mundësi fizike dhe materiale që ta bua haramin, për e lenë për Allah. Ki që e la për Allah, kur pati mundësi, e ka më të
fuqishëm, dhe operativ, dhe më të pranuar, dhe më të përafër për të pranuar të Allahu Gjellal, se sa ai cili ndoshta ne, nuk kemi drejt të themi, se ati cili e lakur e lata kati, nuk i pranuar të obje, nuk kemi drejt të themi këtë tjali, për shkak se për nga mërë e lisinan ka thonë, dhere të obes, është e hapur për besimtarët deri në momentin e vdekjes. Mirë po, me këtë do të duhet me dije, njerëzve dhe rinjës të ju abon për nga mërë e lisinan me dije, për ti qështë ju abon me dije që të ndonë haramet dhe të përkushtohen islamit. Një, që të mos jetë momenti i fundit i ti, moment që dhe të dare prej kësaj dunjaje dhe të takapje vdekja, të cilën vdekje dhe nuk e dim përse të në prej nesh kur është, të mos jetë e duke bërë haram. Për shka se një njeri cili ka vdekur duke bërë haram, a nuk e ka pasur imanin me vete dhe në të thot ka vdekur pa e pasur imanin me vete. Për nga mërë e alesinam të një njeri cili është duke pirë alkohol, një njeri cili është duke bërë zina, një njeri cili është duke bjerë, a njeri në momentin që e bënë këtë beprim, nuk e ka imanin në trupin e ti. Imani i ti rrim nartë prej trupit të ti. E ndoshtë të ndonë se ki moment mund të jetë moment i fundit i jetës ato, duke bërë zina, duke pirë alkohol, duke bjerë dhe shumë e ratë, e të mos dalin nga këtë dunja, dhe me thëmë pajë pasë imanin me vete, ose të mos dalin nga këtë dunja duke qenë dyna këtjar i mafë, sepse për nga mërja nesina më ashtu, njeriu do të rinjale me atë veprim, do të fillu e jetër e botës tjetër me atë veprim që ka qenë duke e bërë në dunja. Nëse ka qenë duke e bërë i badet dhe i ka darë shpirti, a edhe me i badet do të t'i kaluë, dhe me thëmë edhe jetër në varë, por edhe në jetër e rinjales do të kjetë me i badet. E nëse me haram i bërë shpirti ati për kësaj dunjaje, a i në atë veprim do të rinjalet për para Allahu Gjellal duke e bërë atë veprim të haramin. Andaj, dhe me thëmë një pikë është që të bëhet me tje dhe të tërkitit vërreqja, që sa më para njerëse të largohet nga haramin. E dita është që të mos në trashët haramin. Pse të mos në trashët haramin? Për shkak se të njerëzit të cilët në trashët haramin, për nga velja nisi nga më tëtë ka shumë njerëz të cilët do në veçkuen në gjameja e kërë qeni sen si kur nuk i ipe. Kush ku kele në të njeri shkuen në gjameja? Haramit ki ka po shumë, gjinakët e tepër të ki i ka të nuk i në shkuen në gjameja. Qeni njeri do në vetë të zhjimoj, për që se në nisi? Kush ku kele në? Haramit ku ke nama, për nga velja nisi nga më tëtë njeri të kurin trashin gjinakët shumë, atë njeri gjinakët e beta nuk e leo që ajte bëhet pishman. Ajë njeri gjinafet e vete nuk e lanë që ajë të pendohet. Ajë njeri ndoshtë të përplate, por nuk e lanë gjinafet e vete që ajë të bëjt i badetëshi. Por një njeri tjetër, edhe më me i kërë se ki është të cëti, ajë njeri i cili bëni i badet, por haramet e vete dhe gjinafet e vete nuk e lanë që i badet i ati ti bëjt kabullu. Një njeri të nëtët i badet i besimtari ku bëjt kabullu dhe të ngrejt në qilë, lërsa ajë njeri cili ka shumë harame dhe veprime haram, ati njeri harame që hek i badet i për të posh. Gravitacion ma të forë kanë haramet të kjehek i badetit e ati, se sa i badetit e ati të ngrejnë që të të kabur. Njën të thot, një njeri e fare namazin, por ndoshta gabimet e shumë të kje i ka, ato nuk e lënë që namazin ati të kabur. Ashtu njës në e shofin dhe një mesin të orë, ku e shofin një njeri fare, pesra këtë namaz, a nuk është të përmërsu të aspak. Hala që ki di mafë, hala me ndonë këtë për belaje, hala me ndonë këtë për shpirëllëk, hala me ndonë këtë për fesate, hala njëzit i ka rome, hala në kjidon djetarë. Atë njëri e shokin sa e shumë harome pas ka bërë tjetë linisë e vetë. Shumë harome pas ka bërë kura e pas ka pas takat dhe më mundësi materiale. Kjerë harome dhe vetë atë njëri nuk e njën që ti bëtë ka bërë, do me thëmë atë shumë shumë i kanë trash harome. Ne kemi pa mesin të njës në hash, ku dihet se për nga mërë e lesin amë ka thënë se haqëllotu është një ibadet, që ati njëri që i pranohet haqëllotu, a njëri do të dare nga dynohet si ditën që ka lindur nga nëna e vetë. Qëto të për nga mërë e për haqët? Po kërë të shohet me të një njëri për i vetë të tonë që i njohet, se sa ka kjonë të kanë zonë tjarë, sa ka kjonë harun që i ma, sa gjinohet e trashën e i ka pas dhe nuk është këtirë Allahu në gjelarë, e shohet me se a i kushkon haqëllotu. Edhe ki qkuen në gjenet, kure shefte aj njëri në mes të qabës e bën një budalëllëk shumë të mafë, që ta jep një sharetin të isa ti njëri u përgjëllëk u ka bunë, jo? Që ta jep një sharetin ti në vend e vend i shejtani se dhe bën një haram shumë të mafë, që ta jep një sharetin të isa ti nuk është të gjëllëk u ati a i si kështë të pranuar, që dhe bën një haram në Arafat, që dhe bën një haram në Muzdalife, që dhe bën një haram të shku, që dhe bën një haram të ef. Dhe të thot se harame e ati njeri u ashtë shumë një ndrash që ati nuk janon, anë se falem të zërë këtë namaz, nuk janon ati namazin të bëtë kabut, anë se reageron, nuk janon ati rimin të bëtë kabut, dhe edhe se ajë njeri të përmirësohër, gjithë mon të kërkuj falje për Allahu Gjellar, 24 ore e njeri s'ka vakët meret për punët i tjerëve,
A njeri nuk ka vakët merët menë, me nuk sa lëket e qerve, me gabimet e qerve. A njeri 24 sahat dhe të merët me vetën e vetë, 24 sahat dhe të petër të kërkuar për Allahu Dhul Gjelal, falje. Ndoshta Allahu Dhul Gjelal dhe tja falje ati të kaluar me ti. Andaj, rinin si pojtë me dije kjo që të mos e në trashe haram, në tëtë njëherë kërkohet rinin, që asë një haram nuk ka borë dhe ka filluar jetën e vetë dhe ka mbaruar pa asë një haram dhe i ka shuar urdrat e Allahut në vend. Pas të kërkohet një rinin e cila ndoshta ka gabuar, por me njëherë se ka gabuar, duhet të përmirsohet dhe të bëhet teube, që Allahut tja falje gabimin ati, që të mos e në trashe harami e pas të e harami të jetë shkak, që a njëri të mos afrohet afra Allahut Dhul Gjelal. Dhe tëtë këtejnë, sa të polim për rinin islam, shumë është temi gjërë. Shumë është teme gjatë, por ne të për të mos e zgjatëm këtë hutbë të sotshme, do të ndalim edhe një fjalë të fundit, që pejgamberi alayhis salam, domethënë kërkon një rinj të shëndosh, pasi që besimtarët e parë të Islamit ishin rinjist. E dini se muslimanët e parë që kanë pranuar Islamin, pejgamberi alayhis salam kur jashtë pejgamberi kishte 40 vjet. Sa i kishte kaluar pragun e rinjisë, kishte hyrë në përgjithësi. Mirë po, besimtarët e parë që pranuan Islamin ishin të gjithë më të rinj se sa pejgamberi alayhis salam. Më afër pejgamberit me motin kush ishte Ebu Bekri, i cili ishte 2 vjet më i nisë se pejgamberi, do të thotë ishte 38 vjeçar. Hazreti Omeri ishte 27 vjeçar. Ali radiallahu anhu ishte 9 vjeçar, 10 vjeçar. Do të thotë gjithë ishin Abdullah ibn Mas'udi ishte pashku në nis, ishte në nis të cilë ishte në nis të njëzeta. Do të thotë ishin grupa e parë që pranuan Islamin, që pejgamberi alayhissalam gjithë ishin në nis. Me nis të Allahu Dhul Gjelal na tregon se Allahu Dhul Gjelal rinistët i përmendi në Kur'an, në cilën surë në Kur'an i përmendi rinistët. I përmendi të posaqshëm, edhe pse në kohën e tyre nuk përmendi në një pejgamber, por përmendi si ngjarje e posaqshme në Kur'an. Ajo është në surë të Kehf, surë të cilën pejgamberi e ka preferuar që muslimon të lexon çdo ditë të gjumaje. Sa herë të vjen ditë të gjumaje, muslimon të lexon surë të Kehf. Në këtë surë pejgamberi alayhissalam përmendën gjelmoshat e shpellës së Kehf. Në këtë sure, posa që nishtë Allah në lavdronë gjendje në atyre, se ata që në gjendje të rinjës, nuk pajtuan me besimin e qukri që ishte në vendin e tyre, edhe se u larguan dhe Allah i përshkruan gjendje në tyre të cilën ata jetuar në shpel, 309 vjetë jetuar në shpel. Do në tëtë, të mos djatemi më tepër, vetëm të cekim se Allah Dhul Gjelal i përmendi dhe i lavdroj, ata rinjës të cilë që në rinjë e ka për fej. Për nga mërë Alehi Selam, kur të regonë dhe njerëzve kishtë 7-8 sahabe, kur të regonë dhe njerëzve prej kuj të avarim dhije dhe udhetsin, për nga mërë al-Islam bëni me kishtë ka kush, ka Abdullah ibn Mes'udi, merë njerë dhije nëse doni të një për Islamin, ka Abdullah ibn Mes'udi, a ishte i ri, për nga mërë al-Islam 7-8 njëm qiteti i bituris, a liru është dera, a ishte ma i ri, se për nga mërë al-Islam 30 ma i ri, se për nga mërë ishte. Në tëtë ishte rinis, për të cilë për nga mërë bëni me kishtë, kje ka dhije. Pejgamberi alayhiselam kur i erdhën banorët e Jemenit që kishin pranuar Islamin, dhe kërkuan nga pejgamberi alayhiselam i thanë ja Rasulullah, na çon një njeri në Jemen, domethënë 10 kilometra lart, na çon një njeri nga mesi ti me çike këtu, që të na mësoje, të na udhëheqje. Pejgamberi alayhiselam çon madhati. I shkoi gjithë shokët e vet dhe i tha Muadhit ibn Jabalit, ngrem të Muadh. Ngrem të Muadh të shkosh ta ndërdhon sot shtafe ta njerëzit e Jemenit, do të udhëheqësh njerëzit e Jemenit. Sa vjeqar ishte Muadhi në atë kohë, kur pejgamberi i qëtë për në Jemen? 17 vjeqar ishte pejgamberi. Nuk ishte katërti se sa 17 vjeqar. Kemi në rinjë të cilës rinjë 17 vjeqë sot dhe duhet t'ja jafin, në me thonë qëta udhetsin e popullit. Udhetsin e popullit, udhetsin e fest, udhetsin e Korani, udhetsin e emzimeve të pejgamberi të Alehiselam. Pejgamberi Alehiselam në mëson se në momentet kur ajtë duhështë e dinte se ajtë e ka ditët e fundit të kësa jetë. E dinte se duhet të tejkaloj dhe të ndroj jetë prej se mund të kërën tjetër. Edhe se pejgamberi alayhiselam mund të jetojë dhe njën sa të dërte. Sa ti vinte, vetëm ati e të Izraeli të apese, a do në motrosh, a do në vdesh. Ne nuk vinte në apese. Se vjeti pejgamberi? Se pejgamberi alayhiselam këtë dunja e do të vetëm për një rol. Vetëm të shuë pejgamber lokun me. Por ndryshë pejgamberi e dinte se gjenneti është e sinimi i pejgamberi. Dhe kërësorë si misionin e ti pejgamber lokun e ti mas 23 vjetëve të kam duhet të mund këtë. A, dërsa neve, se nuk vitë të nga prise Azraelia do në trojsh, se ne të dardodhë shumë të i thonë, kada alesin e një kongë, kada alesin e kongë të i trojsh, andaj neve më nuk nga pikë, me të nuk vitë nga prise, kur neve nga vjenë, një nga vjenë vdekja, më falqë, do të të paprikë mas. Për nga mërë e lisinam në pitët e fundit, i caktoj radhët të mështëri si s'kjame,
cilën e caktoj pejgamberi general të ushtrimis islame. Edhe psa ti ishte Ebu Bekri, kje ishte në mërë mosh, edhe psa ti ishte Omeri, kje ishte në mosh, ati ishte Osmani, ishin ati shokët e pengamberit të cilët ne i përmesim gjithmonë. Pengamberi e caktoj udhëheqjes dhe komandant Usame i cili kishte vetëm 18 vjetë. Ti të do kjefështë komandanti i ushtris islam. Në dorë të rinistëve është përhapur kufin të shtetët islam. Në dorë të rinistëve është bërë gjihad islam. Kure bëjmë e safën e deri në Indi dhe në Pakistan, të të cilin Pakistan falem sot, kush ka qenë komandant i ushtris? Aj ka qenë Mohammed bin Qasim. Mohammed bin Qasim ishte vetëm 17 vjeçar, ai cili e udhëhoqi ushtrinë pejgamberit ushtrin islamin në kohën e vive, i cili e çmbiroi, domethënë deri në ku deri në vendet e Pakistanit dhe tjetër vendet e Sindit dhe Hindit, në ato deri në vendet e Pakistanit dhe të Indisë. Deri në ato vende 17 vjeçar ishte komandanti. Po kush ishte ai cili bëri kthes në historinë njerëzore dhe në historinë islame? Kthesa u bë në kohën kur u çlirua, kur u hap qyteti i madh, pejgamberi alayhis salam e përmendën me emrin Medine. E pyetën njerëz me Allah, cila është ajo Medine, se ne jemi turu në Medine. Ta po tha kjo Medine, ta po ka një Medine tjetër. Cila është ajo Medine tjetër? Ta është Konstantinopoli, apo Stamboli i sot. Kush e shkruaj atë Stambol? Atë shkruaj Muhammed el-Fatih, Muhammed shkruesi, të cilët ne i tyna Muhammed pushtuesi me gjuhën e slatë dhe me gjuhën e krishterëve folim, dhe i tyna Muhammed pushtuesi. Jo, me gjurë në islam aje është Muhammed Fatih Ujdik, Muhammed Shtiruesi, i cilë shtiroj Stambolin dhe shtiroj toka shqiptare nga dora e Qufrit dhe nga dora e atyre të cilë ishën kundër islamit. Aje shtiroj për së diti herë toka shqiptare. E aje Muhammed Fatih, vetë 27 vjeçar ishte, kur ati ju dha ajo mirësi, në tëtë ishte rinist, kur ati ju dha ajo fikje dhe mirësi që aje të shtiroj e vendet islamit. Andaj, do me thëmë të përfundem të emën këtu, edhe njëherë, pejgamberi nuk e cekur rastësisht se në mbije me Allahut dhe të siguruar dhe të në xhenet do t'jenë kush një njeri që kjo nga rinia ju përkushtua fesë islame. E lusëm Allahum në gjelatit të në e fali gjunahet të në nërgoj avre më kërët dhe të nërgoj të mëshmi që se bashkë me pejgamberin a.s. të jemi në xhenet. Amin, amin, amin. إلهي نحسن الكلام ولمن يدام كلام الله من قدر العزيز العليم كما قال الله تبارك وتعالى في أشرف الكلام وإذا قل القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيم لنبيه وتكريم لفخامة شأن أشرف صفيه فقال عز وجل من قائل مقدرا وآخرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أشهد أن لا إله إلا الله